Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesen Valbon Nika. Së bashku do bëjmë ushtrime nga lënda e matematikës për klasën e parë. Njësia mësimore titullohet Detyra lidhur me mbledhjen dhe zbritjen. Këtë njësi mësimore ju mund ta gjeni në matematikën 1B, faqe 52 dhe 53. Gjejmë numrin. Këtu kemi numrat 7, 2, 6 dhe 5. Për të gjetur numrin e duhur, kemi këtu disa pyetje. Thot, jam më i vogël se 3 plus 4. 3 plus 4 bëjnë 7. Pra, duhet të largojmë numrin 7, me qenë se, thot, jam më i vogël se 7. Nuk jam i barabart me 7 minus 2. 7 minus 2 bëjnë 5. Pra, largojmë edhe numrin 5, me qenë se nuk është i barabart me 7 minus 2. Dhe thot, jam më i madh se 1 plus 1, që bëjnë 2, pra, largojmë edhe numrin 2. Numri 6 është numri i kërkuar. Jam numri 6. Vazhdojmë tani me librat tuaja. Kemi detyren e parë. Po shohim këtu, kemi numra. Dhe për të formuar barazite sakta, neve na duhet të shënojmë plus apo minus në vendet e zbrazëta. 16, 2, për të bërë 18. Çfarë mendoni ju, fëmijë të dashur, duhet që 16-ës t'ja shtojmë apo t'ja hjekim? Numrin 2 në mënyrë që të bëjnë 18. Duhet t'ja shtojmë, pra shkruajmë shenjën plus. 16 plus 2 bëjnë 18. Kemi 17, 3 për të bërë 14. 17 minus 3 bëjnë 14. 15, 1, për të bërë 16. Sigurisht që 15-ës duhet t'ja shtojmë 1 në mënyrë që të bëhet 16. Kemi 20, 7, për të bërë 13. 20 minus 7 bëjnë 13. Po këtu, çfarë shenje mendoni që duhet të shtojmë? 12, 7, për të bërë 19. Shenjen plus, 12 plus 7, bëjë 19. Kemi më pas, 18, a duhet t'i largojmë, apo t'i shtojmë numrin 5 që të bëjë 13. Largojmë, pra 18 minus 5 bëjnë 13. 11, 7 për të bërë 18. 11 plus 7 bëjnë 18. 12, 8 për të bërë 20. 12 plus 8 bëjnë 20. 13 plus 7 bëjnë 20. Po këtu, çfarë shenje të vendosim? 19 minus 7 bëjnë 12. 17, 7 për të bërë 10. 17-ës
duhet t'ja largojmë 7-ën në mënyrë që të bëjnë 10. 19 minus 5 bëjnë 14, 14 plus 6 bëjnë 20, 18 minus 6 bëjnë 12, dhe e fundit, 17 minus 6 bëjnë 11. Vazhdojmë tek detyra me numër 2. Këtu do gjejmë shumën apo ndryshimin e numrave. 19 minus 4 bëjnë 15. 16 minus 3 bëjnë 13. 14 minus 3 bëjnë 11. 17 minus 3 bëjnë 14. 18 minus 3 bëjnë 15. 12 plus 5 bëjnë 17. 13 plus 4 bëjnë 17. 16 plus 3 bëjnë 19. 14 plus 0 bëjnë 14. 11 plus 7 bëjnë 18. 17 minus 4 bëjnë 13, 19 minus 2 bëjnë 17, 16 minus 5 bëjnë 11, 14 minus 4 bëjnë 10, 18 minus 5 bëjnë 13. Kolonën e fundit me detyra, ju do e zgjidhni vetë. Tek detyra e radhës, kemi diçka tjetër. Njësojmë dhe në vend të vlerës së shprehjes shkruajmë shkronjën përkatëse. Fitojmë emërtimin e shtetit tonë. 9 plus 6 bëjnë 15. Në vend të numrit 15, do e shkruajmë shkronjën R. 7 plus 7 bëjnë 14. Numri 14 e ka numrin E. 5 plus 6 bëjnë 11. 11 e ka shkronjën P. 9 plus 10 bëjnë 19, që e ka shkronjën B. 10 plus 10 bëjnë 20, 20 e ka shkronjën L. 7 plus 6 bëjnë 13. Në vend të numrit 13, shkruajmë shkronjën I. 8 plus 2 bëjnë 10. Dhe shkruajmë shkronjën K. 9 plus 8 bëjnë 17. Në vend të numrit 17, shkruajmë shkronjën A. 11 plus 3 bëjnë 14. Në vend të numrit shkruajmë shkronjën E. 12 minus 2 bëjnë 10. Në vend të numrit 10, shkruajmë shkronjën K. 9 minus 1 bëjnë 8. Në vend të numrit 8, shkruajmë shkronjën O. 16 minus 4 bëjnë 12. Dhe ne shkruajmë shkronjën S.
20 minus 12 bëjnë 8. Për sëri shkruajmë shkronjën O. 12 minus 3 bëjnë 9. Dhe në vend të numrit 9 shkruajmë shkronjën V. 20 minus 2 bëjnë 18. Shkronjën E. Dhe fundit, 19 minus 7 bëjnë 12. Dhe në vend të numrit 12 shkruajmë shkronjën S. Emërtimi i shtetit ton është Republika e Kosovës. Vazhdojmë tek detyra e radhës. Bashkojmë shprehjen me vlerën numerike të saj. 20 minus 5 bëjnë 15. 18 minus 5 bëjnë 13. 17 minus 5 bëjnë 12. 20 minus 4 bëjnë 16. 20 minus 2 bëjnë 18. 19 minus 4 bëjnë 15. 17 minus 3 bëjnë 14. Kalojmë tani tek detyra tjetër. Duke njësuar, zbulojmë se sa vjet mund të jetoj dreni. 9 është rezultati i 6 plus 3. Vazhdojmë tani. 9 plus 10 bëjnë 19. 19 minus 6 bëjnë 13. 13 plus 7 bëjnë 20. 20 minus 8 bëjnë 12. 12 plus 4 bëjnë 16. 16 minus 4 bëjnë 12. Dhe 12 plus 8 bëjnë 20. Pra dreni mund të jetojë 20 vjet. Vazhdojmë tek detyra e radhës, të cilën do e ndjekim në mënyrë zinxhirore nga numri 5 për të arritur tek numri 20. 5 plus 2 bëjnë 7. Plus 2 9. Plus 1 bëjnë 10. Plus 1 11. Plus 2 13. Plus 2 15. Plus 1 16. Plus 2 18. Plus 1 19. Plus 1 20. Dhe detyra e fundit për sot është kjo. Tani do fillojmë nga numri 20, ashtu që në mënyrë zinxhirore të arrijmë tek numri 5. 20 minus 1 bëjnë 19. Minus 1 18. 18 minus 2 bëjnë 16. 16 minus 1 15. Minus 1 14. Minus 2 12. Minus 2 10. Minus 1 9. Minus 2 7.
dhe minus 2 bëjnë 5. Pra, arritëm tek numri 5. Kaq ishte për sot të dashur nxënës. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pafshim.